që të ofron vendin janë të shumta. Mjafton një shpirt eksplorues dhe destinacionet turistike gjenden lehtë. Shpesh ato janë më afër nga që kishe menduar. Edhe kur sinjalistika mbetet e varfër, njerëzit janë ata që shumë mirë mund të orientojnë. Liqeni i Vaudesit në Shkodër, shumë pak i njohur për veçantitë dhe bukurinë që fsheh. Është një destinacion vetëm pak kilometra larg kryeqendrës së Veriut, një panoramë magjepsëse e cila të rëmben teksa udhëton në kilometrin e parë për Koman. Liqeni është i rrethuar nga kurora e gjelbër e pishave, një pamje befasuese dhe me një herë të krijohet përshtypja se një ditë vetme është e pamjaftueshme për ta eksploruar këtë bukuri që të ofrohet. Bukuria e liqenit të shijon edhe më shumë kur jeni në shoqërinë e miqve. I tillë është grupi që kemi vendosur të ndjekim, të cilët pushimet i shfrytëzojnë për të zbuluar vende të paeksploruara më parë apo pak të dëgjuara për ta. Se kjo është, mos më shkoj gjithmonë në plazh, mos më shkoj gjithmonë në Velipoj, por ne kemi shumë vende të bukura që na mund të shkojmë. Me një biçikletë, nuk ka shumë larg mund të marr. Kina liçene, kina lumej, pse mos shfrytëzoj tan pika turistike, me shiu sa më shumë natyrën. Nuk më kanë unë njësumë të. Këta të rinj kanë ardhur me bicikleta nga qyteti i Shkodrës. Ata janë nisur herët në mënyrë të organizuar në një trajektore që kalon përmes komunës Gurizi e më pas në bashkinë e Vaudesit. Për të kthyer majtas në kilometrin e parë që të çon në Koman, aty ku edhe bukuritë natyrore të liçenit janë më të theksuara. Të bësh pjesë e një grupi nuk mjafton vetëm rezistenca në pedalim, por mbi të gjitha duhet të duash natyrën. Jena më shumë më frekuentuar relativisht vendet që janë në asfalt, në rrugë makinës. Ne dalim pak në kjo përdiqmja. Edhe, po shumë që janë disa vendet që me të vërtet mesin të manitën. Nuk e kena ditë që janë dhere këtu. Bregu i liqenit ku dhe pëthuaj se është i zbrazur nga pushuesit. Rallë gjendo një familjar, kryesisht atat të zonës. Ndonë se distanca nga Shkodra është vetëm 23 km. Liqeni dhe gjilbërimi pishave që ndrojnë të përqafuar me njëri tjetrin. Freskia ka dominuar ajrin dhe tingujt karakteristik të shpendëve të dhurojnë një kënaqësi më vete. Liqeni i Vaudesit ka një sipërfaqe prej 24.7 km me thellësi maksimale 52 m, formuar nga ujmbledhësi i lumit Drin më 1971-shin, ku është ngritur hidrocentrali i Vaudesit. Liqeni është edhe më magjepsës teksa kalon nëpër kryka të ngushta malesh apo pritje pyesh. Ai shërben edhe për transport, peshkim dhe turizëm. Në liqenin e Vaudesit mund të bësh një alternim të mirë mes banjove në ujrat e ëmbla dhe eksplorimit të natyrës. Kemi vendosur t'i japim të tjera dimensione, duke prekur edhe magjinë e ujrave të liçenit të Shkodrës, në brigjet e panjohura të tij për shumë pushues. Zona e livadeve, siç njihet nga banorët e Shkodrës, është pushtuar nga gjelbërimi, por monopatet që të çojnë drejt liçenit qëndrojnë të hapura. Duket sikur kuajt mund të gjejnë monopatet edhe pa ndihmën e kalorësve. Si është realiteti për nostalgjikët që në vite e kanë frekuentuar këtë zonë. Astrid Bilali është një prej të apasionuarve të zonës, që jetën e tij e ka të lidhur me liçenin, kalorimin dhe prezantimin e bukurive të këtyre briqeve. Tu ka kanë zonën në lume, kena pas drejt marrë deri në atje, ka kanë, është rrethume, është një ishull aty, i thëjmë Via Krapic. Baba e me kalojte me frysë, bajte frysë ashtu dhe bajte si tip dyshekët, pra me frysë ka kanë mungesë të një lundër, ka kanë frysa, kaloshim tanë familja, hitë baba nuj dheri to, e në gjertë aty. Aty, dhe më thonë, s'kishtë asë rrugës, ko që ishull ashtë në ty. Je marakli, hëtë dy,
grepa noastră, s'ka ditë që se të nështë e kokër për shkë nevoj me e bre. Një atë e pjek, një atë e hënë, e që ka kushte, me dashë me kalu. A 2-3 herë është njësë më arë deri të rruga, për me përfondu të në bishë që një. E kanë në përgjysë që gjithmonë. Cili ka qef i hypë kalë, tanë kanë qef, a bënë, ka me shku. A da rruga është ma mirë, se me pa bata, po me dashë me shpricu, licenin bani i rrugë, komplet breku licenit. Shive, vetëm vene kamerën, shive që shofin njerëzit. A si pluhën s'kanë. Vetëm i herëve zëgjë, bërbyla, Jo vetëm natyra, por edhe pasioni i banorëve është impresionues. Racat e zgjedhura të kuajve janë befasia e parë, kuaj të lartë, elegant, me çdo detaj që dëshmon një përkujdesje profesionale për të mbërritur në imazhin dhe fuqinë që ata kanë sot. Dikush i organizon, ne i bim kuajt, i çojmë edhe mundin me bë ku dojnë turizëm, prej këtu dhe më dhanë që na kena deri në Velipuj. Her pas here biseda lidhet me të kaluar në tyre që në kohën e funksionimit të zot etnikës, kohë në të cilën lindi, edhe dashuria e tyre për kuajt. Jetova 10 vjet me kuajt, në zotetnik, qenë ordë më të bukra djetës teme, në atje gjithë me të bukren, gjithë me shplodhjen, gjithë me shdo gjatë që ne gjeshim knajsin, gjeshim knajsin atje. Kur kam shkune, deri në 400 kuajt. Ishin tri raca, arab, një njësë dhe Afrika. Ishte një nërë fermët më të avancume, jo të Balkanit për Evropës. Këto që i merën me këto, e disponojnë këto raca, janë shumë pakt, në njërës me një iniciativë që është zakonshme, me një vëllënajt po, me një investim që i sakrifikojnë vetë veten. Në një moment, shfaqja bëhet edhe më emocionuese, teksa kuaj futen në ujrat e liçenit bashkë në kalorësit. Edhe pse kemi të bëjmë me raca cilësore dhe kuaj të jashtëzakonshëm, ata nuk marrin asnjë lloj mbështetje nga strukturat e Bashkisë së Shkodrës, qoftë edhe në kuadrimin e shtimit të vlerave turistike të vendit tonë. Nuk u jepet asnjë mundësi që tregon punën e tyre në organizimin të aktiviteteve në ditë të zhënuara apo edhe gjatë sezonit veror. Kjo është pasqyra e bukurive të Shkodrës, për te zonave të njohura dhe të promovuara ndër vite. Mjafton që pushteti vendor dhe e qendror të koordinohen mes tyre dhe të mbështesin fuqishëm turizmin. Dhe nga kjo ndërthurje me bukuritë e pakursyera të natyrës, do të ishte edhe një burim i mirë të ardhurash për shumë familje shkodrane.